Ky është plazhi i Rrjollit, i cili njihet për ujin shumë të pastër, qysh po e shihni këtë, edhe plazhën me zall. Rrjolli gjendet në juglindje të Velipojës, që po e shihni këtë në kamerë. Gjithashtu mas Velipojës, qysh edhe dini, është menjëherë Ada Bojana, pra në Mal të Zi edhe Ulqini. Ndërsa në anën tjetër, Rrjolli kufizohet edhe me Ranën e Hedhun, që është kjo këtu, dhe me Shëngjinin, i cili është ai atje. Pra është mes Shëngjinit edhe në mes të Velipojës. Kohët e fundit, Rrjolli është bo i famshëm për shkak të protestave që po zhvillohen në një pjesë të Rrjollit. Mirëpo, qysh po e shihni, Rrjolli është i famshëm shumë edhe për ujin e pastër në detin që e ka, pra në detin Adriatik, po gjithashtu nuk ja lëshon rrugën as shumicës së detit Jon.